Prima. Ah, oh, bai, tu. Çüşlük kadar yamarda. Kopar mı? Yöyle kadar kya yem yamar. Kya, ne bom yeton fil diye. Po, çek edin. Çüş. Ndet. Po, shë sotën. Ani? Jo, pa ti thonë adho, në qarë su pithonë këmë të marrë ndet. U jo bja ki ka kja vjetën, a di një ma trequ. Që këtë të që i një mësë në qele. Nëse ti si vne përpyjën, dhe shta ujku së shta tije. Uj, se për vatë, për ha, për pi, për ri, u knjaqa. Hajda për. Nëse ti si vne përpyjën, dhe shta ujku së shta tije. A mo që pjuni që e gjatë këto? Uj, sa për banë? U për ha, për ri, për pi, u kënjata. Hajde, do më të hëtë nuk, i të shka. Sa e duhe nani? U për, në shtotë sapën. Hajde, shijem, hajde, tu. Nina, shkëllu. Ka boni? Të në gjepë, mund zanë me hinë ta, sa morën një matë vogën. Që bi që asë i vëllak ish posë, që tu në pazuar kushtë. Bo, në ko farë? Po. Që është? Sa e kam një rëtë Po, se u i gafë e jemi. Janë se s'ka gjele. Me s'kë qëti me mura me qëne. Më dhije e bene. I s'ka si më që si të mbukëse. Ja, Hajde. Nën për, të të marsin. Arruva këtë. Shka, jo qik jo! Jo qik se s'jon shumë po po ta që ta i vjen shka dush në i para lovë. O qik me se le vetën këtë që ti, shka për mi mu pare? Hajtë se për vjen që. Jo që shka më vjen mu unë i mu që të mahungër me pije me kaj, të va vreqa. Jo dhe unë e falimderit për te se më pështove. Për shka jo. Jo për qikat, shumë nësë kisha po s'yva, nësë disha kisha bu. Po qik. Prej tabakse që kej kashka i sa. Ota prej tabakse që kom sa kom me ta. Prej tabakse që. A, plova të ka. U, non, përshkojmë në nusët krejt agjes. Ko? Përshkojmë zonë të është një lejnë. Po, a? Po, ishka në shtatë sa ati. Po, a, në që shkojmë. Ta majtë ma se që i nga krejt nusët. Po, po, përshkojmë të tëma. Ani, ani. E unë e bide thash, thash, u, thash, non, a thash, është aty. Së shku kërka, e i këqyre dhe qikat. Qysh jo? Njërë thash, i thash edhe ato, në thash ati marrin qikre dhe nonat me vetë, u bjerët. Për në qatë nëjë. Jo, bja, këtë me të e janë ati si për dhe janë rëdhanë qa. Qashko, sa mirë. E, më tha një tanë se i nga këtë të reja ishin. Po, a? Shë që thash, nona thash nuk ka qërë thash me të reja. Jo. Ajo i lëpë shoqet e veta. Po, be Që kështë jeshin e vetë? Qashtu, Ingi, hajde nalë me zbosher atje. Hajde me zbosher, Ingi, jeta. Hajde, hajde të gjisha, hajde të gjisha. Hajde, hajde, rusi gjishesh. Jun tek, qa tjetë, qa jo komodin, qa të në pjoka, spedin më të. Pujnon, he këti qa të rrashit. Hajde qikë se s'ka gjerë e sanë zboj leqë atje. Jo, qikë për tash me matë, Mi janë këta, që ki me bo? Non, përshkojnë e ka në shtotë sa ati, vina ato marri. Po, a? Po, përshkojnë. A? Në është ati sprejkë është? Jo, jo, së ako bu prejkë, se e unë. Jo, që këpër të radi qysh. Hajtë, se. U, ki smet e këna vendus, në si vjetë përshkojmë në Turqinë, po shenë. Po, a? Po, një avet ditë. Pa të borë, va që ti u njështë. Jo, mi, jo, po ka shkojnë e pa ty. Ku që? Do që ti smet. O, që këmë se më trana, le, më si marë. O, non, all inclusive. O, që këmë se më trana. Ka tashën edhe Turqin si vjet. Ku për mare ka kola? Bombe? Asha krypto? Dhe më marë mund të shia? Smet. Qona pi vërë. Po që dhe në bilirë. Shë me bëgë në atje? Shë me bëgë, po e detit knoë. Ndet, ha? Ndet. Mullo, ha? Mullo. Ti që shki në evoja, e ku në në jende? Po, ku, ku, ti ku, dhe që shamu në kemë. Po, ishtin kom të nëzotë. Po, zotë, dhe ati, ha? Po, non, ti kur se ku në mdojë? Një hajnë ku në qëtë. Një hajnë? Po, a jo, të më shkëra. Pjetër pasha në në, si vjetë për të marrë dhe i thash, edhe moni thash si vjetë për të knaqem. Për ta marim nënën në veti, edhe qika t'ju në mësu me ty. U që pas ka me ko
pingja dalë për këto ka. Uajo. Ne jam shkëta pa dalë kur kërkë. Po. Em shëlnë. Ku atë mujah atë, ha? Mujah në tikis në si vjet kulet të diletën det aty të ngjan kur. Marrë çik aty. Marrë çik. Ha? Ka për veshi ku po që t'in e mbetë, zoj knaqësh hek ma fecin, t'i t'i plohë. E gata? Po. Hajtë me nëmë t'i sa kjerë mërnu s'ki mërnu, mu sa kjerë mërnu s'ki mërnu. Kini, kini. Po? Shana dhe torqin, bide? Ani kjo? Nën, pe i përbona unë e gati? Po, ani përja. Se gjashtë sa ati? Hajde, bide! Bune, asë një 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 Ani më ia pushova shabu. Çfarë do të pushova u bona? Je ka ti ti hadhe se taksi ku prit me si ali no men. Po do të shënë më të bëri mantiz në kamën ju zën tani. Eta. Bukujote. Jeti ma shalla më ta ngat ti. Çe çe bile shto buka dhe ngat ti. Non, le pe. Ka po shkani. Na, tu a? U, ku ma rumë ka ju ka ta ka rumbi ka ju. Mra një ka, me në grave. Nisi për tëtë marë, veç grave. Këtë të mos jo të eja. Nga majtë jetë, pak për shkollë që aty nga këtë sartë në rinjë. Pima, petë të dhe posë. Nënë, une që ku më lënë me shku në mramje me nusë të agjës? Shko bja? Shko bja? Shpet njënë? Po, po qika? A e në veti? Që gjinë zopja për pjellë dhe gjithë ditën e lume, zë po e një këqu ju me pmita? Me së mbjot! Qo që bëti? Kja me bëpe qa, eks me së mbjot kja. E arrove në deta? Lepe? Detin, arrove turqina? Pa detin? Po e do me marrë në detin turqia? Jo, ty, qështu a? Kur? Mo qikë se ma ike zemrën, do me mdojnë pa marrë në turqia? Qikë? Po qështë me dojka, fuck you! Në shetisim në përpije, në shta ujku së shta tyje. Ujku përshkaj? Përshkojme në parë!